mujnë me ditë qësh është kjo zitoat. Po, ta shkurflasim për idejnë e TikTokut, a e ke nisë me fillim me qëtë ide, apo rrjedhimisht ka ndru për shambull gjatë kohës, prej kërkesave, të ndjekësve tu? Fillim s'kom bo shqipit, veç gjëmënisht s'kom pas bo në fillim, po më të kalzu drejt, Gjëmënia e ka një farë humori, nuk më pëlqen, mu personalisht nuk më pëlqen, edhe për që ata tani qëta është në verë, ja kom pas njës, hajtë të bëjnë njën shqip, se kesh këtu edhe më ka rogë gjatë gatë më nejtë këtu, një dy mujë më ka rogë më nejtë këtu në verë, edhe thash hajtë të njësi të bëjnë njët shqip edhe, dhe i zi e thash, e që ka u bo mëre, e të një bjeta që të po shqip. Dhe të shqip po dhe i zin videot ma shumë në TikTok. Po, se shqiptori në përkron, ati në Gjermani, Gjermani është pak ma shtirë. Nështë edhe trego është pak ma i fështirë, për shkak që e numërit madhë njerëzve video kreatorve që i bëni këto video. Po, a e ke prit që një numër ka që madhë, numërën 16 pik diçka milion klikime. A ke pritë që ka të shpejt, i kohë ka shkurt kemi morë të në këto klikime? Vë të kalzu drejt ju, ju se kësha pritë kur, se ka të tyrifar njerëz, ka të tyrifar humuri, humuri jem nashta nuk e kësha pritë që i pëlqen qatë shumë njerëzve, pëtin, edhe po mas i pëlqen, mirë, edhe mund pëlqen, kam qef mishti njerëz më kesh, përta ju. Qfar komente ke pas ma shumë prej ndjekësve, se edhim që ndoshta pavarësisht për krajës, kemi edhe asi komente që nga njëherë ndoshta të pengohen rrugtimin tonë, mirë po besoj që te i kete i kalu ato dhe jem su tashme ato. Po, po, ka pas edhe komente negative, po normal, përgjithësi i kam veç pozitiv, kështu negativet nuk më interesojnë, se humori jam është humori jam, nëse s'pëlqen, qa më bo vlo. Mësë mbjek. Këtu bashdeshta me ndalë, sa ndikojnë komentet negativet të ti? A ka nëjë herë për shemblë nëse e merë një komend, dikona që nuk pëlqenë edhe thu le se s'pe bojmo si se? Zakonisht ju, su më vjen ngatë, nuk e marë ofrat punë, ka telefon njerës, kanë telefona, mujnë më shku qka mos edhe po më shefer mas fake profilau, saj, s'po ka mas ko më murë me ta. Ta është të ke vendosë që këto me i bon gjuën Shqipe për mirë, po po besoj që ki ndjekës edhe prej vendeve tjera, prej Gjermanisë mësak. Qka thojnë ata ndështa kur paka shumë mundohen për mes video tua me kuptu pak edhe kulturën shqiptare? Po, ama po, për të kuptoj, është kështu se fillimja u mënojsha me subtitle, zi që është me përkëthim, me përkëthim u mënojsha mi bo, po Gjermanë nuk e kuptojnë humorin në shqiptarëve, nuk e kuptojnë, edhe vish ma bojnë aty tani unfollow edhe që kam problem. Vish për audiencën e shqiptarëve. Krejt shqiptarë të Kosovës, Shqipnisë edhe krejt që janë jashtë që jetojnë, kam rrit audienca. Dere se na po flosim, po është se kemi mbrapa edhe një video tjetër, kështu që e ndjekim edhe këtë video me audio, nëse mund dhe mi regjia, ma ndej edhe i komentojmë se sa i ndodhë njëtën e përdeqme. Se dojtë, lidhë se dojtë. Ku është doja i lasë? Ku është doja i lasë? Kom qefur me po. Na, na, na. Ku është na kanol? Po shuj më qëfar doja i lasë më. Doja i lasë? I shmak doja i lasë. Policia mu shmak doja i lasë? Po pse posu doja të policia? Halo? Halo policia? Shtunë, sa, ashtë e vërtet që këto rase ndodhin dhe të thët edhe në përdiqë shmëri, kur të veshë në Kosovë. Që kërë rast, identik më ka ndodhë mu. Ku jam koma i vogël, unë e zdishta se këta, një kam shumë djenë të miqës kam këto, në Kosovë, edhe jem rritë bashkë, se shpesh jam në Kosovë, edhe unë e se disha që i thojshin doj, i thojshin policit, unë e thojshin ku është doja i lasës, unë e lypsha doja në ata, thojshin për policit. Do thot edhe doja jo të kohem në i lasë, që kreti ki përshtat në realitet. Po, bashkë doja i lasë, për shëndetje. Për shëndetje, Anik. Po, zakonisht këto video, janë paka shumë ato që ka ndodhin ty më përdiqëmëri, apo që ka ndëgjën edhe prej të tjerve? Për kështu, zakonisht janë cene që më ndodhin vetë, që më duhin mu, kam edhe video me nënën tem, zia e kini po, amo që ato për shemë dhe më ka ndodhë tanat, janë original. Këto ka herë, më nuhet njërë dhe më jashtu edhe njën ashta, për me bo ma interesant, amo
Po, ç'ashtu? Këto videot në përgjithësi, po. E përmenden Nalën edhe në TikTok shohim që përfshihen edhe njerëz të tjerë. Sa pranojnë ata me dalin TikTok të e pas parasysh këtë vëmendjen që ti tash e ki edhe a e ki i fështirë me i bind? Edhe një herë apo mua përsëri. A e ki problem për shembull me shtin këtë rast Nalën, me bo video me ty ose njerëz të tjerë të e pas parasysh që ti je shumë i famshëm edhe ndjekë TikToku prej shumë njerëzve. Okej, ç'është e kuptova. Me nonë e kam këtë kallaj, nonën një herë e në qëzoj vjetën, se nonën nuk e kalzoj, e në qëzoj vjetën, se unë e ngucin, anën të anën jam nguc mu, jam familje shumë hajgarëgjik shto. Po, e keni një si raporti ma shumë shëqëror. Edhe, ajo ka herë e din, ka herë se din, tani kur t'ja kalzoj knotë që t'u keshë, na kem qef mi shti njerëzit mu keshë, ko edhe ajo qef mu bo video me mu, edhe shushtu. Mi po ti zhvesh shtu vetë që mës me i publiku në ashta imazhet e familjes edhe jetën personale, mas ne me mbajt në jetë personale. Po. Një pytje që ju interesën krejdo, ju vesh shqiptarve, se jemi mësu nga vesh shqiptarve, mi allion gjitha këto epitetet, po po shohem se me një numër të matë pëlqimeve dhe të klikimeve në TikTok. Ta është dim se TikTok është edhe monetizu në pështetet ndryshme, so fiton Exoni prej TikTok-ut? Që ta është... Jo shifrën, po a fiton, pa fiton shumë prej TikTok-ut. Peti, ka dy mënyra më fitu me TikTok. Është muhi në për lojfa, me bom meq, kështu ku gjuin giftera ta një gifta, edhe ka mënyra më bashkëpunu me firma, me produkte, me sene. Une, për shemblë, nuk i më bom meq, nuk... Këtë njerë më bë me gjithë duhet më hinë njerë 4-5 orë, më nejtë aty edhe unë nuk e kam atë ku, unë shkoj përnoj, në trinë me, edhe që fitoj pare me këtë biznes me TikTok, se TikTok u bo biznes. Që fitoj pare me këtë biznes veç me bashkëpunime, me farë reklama, a më unë veç reklamoj senet që më pëlqenë. Të më tonë prej like-av, prej views-av nuk mirët? Smirët senat, pak të shkanë. Po, kjo i mjafton, për shumë me fitu audiencë edhe më ndej me marë reklamë të ndryshme, nuk është ideje keqe me qëllë edhe në një TikTok, vesh, zdi qëfar... Së që sajmë të bashkë me Janis, nuk është të spoj e menoj, po... Jo të një get ready with... E bojmë bashkë. E bojmë bashkë, okej. Kashtë të shumë, po përfitojmë edhe na pak prej famës të Exonit. Edhe na prej Exonit, ose Exonit prej famës. Exon, përveç studimeve që i vion në Gjermani edhe punës që e përmende me trinë ndrime, videot në TikTok ti edhe kënon. Po, në realisht nuk e ka përmende Exoni në përshikust. Po, që ne kemi po pak biset, pak majrët. Ne po flosim për edhe një billboard në New York, në Times Square, nëse nuk gaboj në sheshen. Po, në madhe kemi në daljen për bol, që Exoni kemi edhe atje. Po. Që apo nga tregon që ish arrite deri të me post videon të ndë në Times Square. Gogja fështirë. Po, është gogja fështirë. Më të kalëzu drejtë, kjo ardhë papritë, komplet papritë, unë qështu i qitësha videot, dhe ju kalëzojësha followersa, ju kalëzojësha se du mu murë me muzike, du me qitë një kongë. Tani, më kanë kontaktu dikush për Amerike, edhe më ka thonë, hej, mu i më të abo qitë mundësi, a donë, a ki interes, kështu, ashtu. Ta është po, tani me bashkëpunime kem qitë kongën e parë edhe të mromëten. Easy e ko emnin, edhe me bashkëpunime Amerikë, edhe po, ata tani më kanë realizu që të tonë. Qëfar ndjenje? A të ka shkru dikush kur e ka po akta? Për shambull, laj kush që ma herët të ka komentu korë, ose di që ka mirë, po kur e ka po akta? Dhe pas parasysh që është një prej sheshëve ma të mdoja në botë edhe që vizitohet mas shumë ti në botë. Po, kanë komentu shumë njerës kanë komentu. Qa është fani që shumica ka kujtu që është fake. Është e mundtume. Amo nuk u kone e mundtume. Se ka mujtë edhe në live stream e po, se Times Square ka live streamin 24 orë. Ka mujtë me po edhe atë, tani... A i shëti me këshyrë shpesh. A, une që aty rrisha. E që qanë televizor aty, këshyrësha në të stop. Jo, tani dikur u bindën njerëzit, edhe më besun, mirë.
kam rrimje. Mirë, mirë. Ekzempull, duhet të ndal pak te kjo pjesa që përveç TikTokut ti edhe studion edhe e ke një jetë tjetër, sepse kur të shohim TikTok ose kudo që e shohim që është shumë aktiv, mendojmë që fokusohet veçanërisht edhe jeta tjetër normale, ndoshta metet pak si anash. Mirë, pa mundesh me na tregu pak për Exonin më shumë? Po, mëre. Unë jam. Ne njoh pak jashtë TikTokut. Unë jam Exoni, nëse 4 vjet i kam. Shkoj punoj në fabrikë. Kry, jam të kryt shkollën, fakultetin për inxhinierin ndërtimtarisë. Edhe kështu privat ja kom nis me 6 vjet ja kom nis me taekwondo, mirëna me sport, me taekwondo, që 8 vjet jam bot trener, jam t'i ushtu që aty një 120 fëmijë. I kam edhe çështoj jam i mësoj që i mësoj jam mësoj taekwondo, disiplinën, respektin, krejt i mësoj. Interesant. Sa arrin, ndoshta me kon kaq e angazhuar edhe në jetën private, kënej edhe me bo TikTok, se e din që nuk është aq e thjesht, li pak edhe mi editu, edhe të merr goxha shumë kohë për prej ditës tënde për shemb. Po, unë kam unë bosi rutinë, bosi rutinë, shkoj për shembull punoj, pe punë kthena, shkoj ushtroj fëmijët, pe fëmijëve kthena, e bëj një video, ose nashta se bëj heq, e bëj tjetër në ditë, ama u bo si rutinë, u bo krejt kalej, nuk e ki mo... Nuk e kam zërë mo. Por të problem. Exon, me qënë se danë nga dalje me drejt fundit të co interviste, co po të bjen me kalu ko me shqiptarë në Gjermaninë, për gjësi. A jeni të letë shtu në dërë me vete, a ki shëqni shqiptarë, apo kryesisht me shteteve, nacionalitetet tjera? Unë jam... Në Gjermani jam nga Düsseldorfit, është një farë vend i thirrët vëpërtal, edhe jem shumë shqiptar, edhe jemi qështoj jem, edhe më vjen shumë mirë se atje në Gjermani shqiptarët përkrohen shumë. Mes njoni tjetër? Mes njoni tjetër. Edhe rrim bashkë, shkojmë dalim, pojmë që ka mos. A e bëni jetën si në Kosovë, kur vene për shambull, a mundoni edhe atje pak a shumë? A ndron kultura kur jemi në një vend tjetër apo me shqiptar? Valloj, më të kallzu drejt, me shqiptar apo kultura ndron. Se kulturën, jetën e këtujt atje nuk mundesh me e bo. Se atje këtu i ki lirin. Atje ti shkon e flen, po më mujtë më qumë shku në punë. Po, është një jetë ma... E ta një vjen shpe, ja fuqë që ma petë. Ma e kufizume. Po te, ja, jetën e tje si këtu së mundesh me bo. Qka ka në Kosovë që të mungon kur jenë Gjermani? Më të kallzu drejt, gjua, se atje del jashtë e tonë fulli në gjerminisht. Une, për shembul të nanë shpe, është ndalu me më fulli në gjerminisht. Prind janë shtre... Zdojnë me full gjerminisht, thujnë gjerminisht e në mësoni në shkolle, në përqerë dhe... Shpe veç Shqip. Ka shpe veç Shqip. Edhe... Që është e mira, kur luhet gjuha, tradita, edhe pse jetën e një vend tjetër? Edhe sigurisht që e mësëm, për deri sa është sakte e vërtetë, kur delë në shkollë ose në punë ose ku do s'kiqare pa po gjermanisht. Po dhe s'kiqare, jam mirë ki. Edhe për që ta gjua mungon atje, gjua. Prej ty me tje. Exon, cilat janë planet për të ardhme në afert edhe që ka me ndonë? Allaj, që është të shku në zoti? Që është të shku në zoti? Që është të vjenë? Që është të vjenë? Planu i dishka me muzikën, a kime vazhdu me umarë? Kësmet e... Me posë në i video tjetër, ati në Times Square. Po, a i shola. Jo, jem të përfëndu, une me ekiptem jem të përfëndu për momentin një kong, komplet Shqip, se konga e mëram të konë Shqip, Gjermanisht, Anglisht, edhe kështu që une vishë Shqiptar kam në audiencë, për qka tash me shtia të Gjermanisht e në Anglisht, në tash, adin qka po bëjmë muzikë vishë Shqip për Shqiptarët, për audiencen, edhe... Me kënë i këshëbo një bashkëpunim prej këngëtarëve shqiptarët, për shemull, që nështë ta kështë një farë shtysë edhe për ty në tregun të sëvarë. A kënë e farë artisti që favorizën ma shumë, a jetë e krejt? Mu në veqë është s'kisha di që a më thonë. Zvjen men. Sa shumë këngëtarë të mirë. S'kisha di të asë kënë... Qka ngënë ti ma shumë shqip? Angënë... Rap, rap. Rap. Me siguri me nëjë refer edhe nëjë bashkëpunim. Me nëjë refer, po. Exon, falimderit shumë me dhe njëherë që ishe bashkë me nesa. Dhe vlerësojmë shumë dënë se i ke pas ditë e shkurt anë Kosovë. Këndo akua dhe për neve. Dhe pse jo, dhe të vazhdojmë me ndjek TikTok. Exon, falimderit shumë edhe njëherë për kohën që ke gjithë. Shumë suksese tutje. Dërkash që nga këtu Dilara do kalojmë tek një tem tjetër. Sot 30 marsi.
Dita ndërkombëtare e mjekëve, e vali si gjithmonë me pyetjet e tij në sheshin e kryeqytetit. E ka një pyetje interesante, Dilara, së radhe. Nuk po zbulojmë ne, po ja lëmë valët, kështu me zbulu prej atje.